Inspektoriati ndërtimor pranë bashkisë Pogradec ka nisur prishjen e urave, shtesave dhe shkallëve prej betoni, të cilat kishin bllokuar plazhin për qytetarët, duke mos lejuar aksesin për këta të fundit. Ky lirim hapësirash publike vjen pak para nisjes së sezonit turistik dhe nga ana e bashkisë thuhet se qëllimi është që kjo zonë të lidhet dhe të jetë një e tëra, bashkë me plazhin e Uçkave si një hapësirë publike plazhi dedikuar tërësisht qytetarëve. Aksioni i prishjes i nisur një ditë më parë është ndërprer për të vijuar edhe ditën e martë, pasi duhet të bëhen disa ndërhyrje të vogla nga inxhinierët e ujësjellës kanalizime në një stacion pompash në këtë zonë. Nga ana e banorëve nuk ka patur rezistencë për këto ndërhyrje, pasi ata ishin njoftuar edhe më herët për prishje vullnetare. Ajo që vihet re edhe në pamje është se sasia e betonit dhe gurve të përdorur gjatë kohës ndërtimeve ka qenë mjaft e madhe, dhe me këto ndërhyrje qytetarët e Pogradecit, por edhe vizitorët e shumë të cilët do të zgjedhin të pushojnë në Pogradec këtë verë, do të kenë më tepër hapësirë.